Mund kjetë të ketë persona specifik të dënatët të cilve mund të dëmtojnë shtetin shqiptar, qoftë nga personat e botës e krimit, po ashtu dhe nga persona me postet rëndësishme? Zakonisht këta <coughs> hakerat, po? politik, i marim për të rekatuar, nuk i marim për t'in zjerë. Mm -hmm. Dhe më thënë rekatimi të të përkëthejmë për të bërë presion për të fituar diçka. Dhe më thënë, i kanë marë ato të, të ministrit, dhe vete i thonë të i botova. Duam këtë. Pra po thua formë presjoni dhe kërcenimi. Ky që e të rekatim. Mm -hmm. Fakti kje se kanë përdo në rekatim, do të thotë që s'ka pas të tila. Dhe që fitojnë, duke i publikuar? Po është i natë i tyre, midis disë uh, politike. Mm -hmm. Mi disë uh, kjeverisë shqiptare, Po. dhe aktit që mori për ndërprejnë e mërëdhënëve të i prënë të i kashjerën, dhe për për Iranin. Dhe vetëm Shqipëria e ka bërë. Tani, këtu do të besadojnë. Lërgimi diplomatëve i referohesh kësaj. Po, okay. ka prejnë mardhonaj diplomatikë, ma. Mm -hmm. Ate e qëra do ndodhi? Do këtë presjone? Ka ndalë me dhe që thane Shqipëria është në rëzikë, e ku dhjënë se të farë Shqipëria, së mund të jenë në rëzikë, se Shqipëria është në NATO. Nuk diskutohet. Por shpejt për të thënë se ku jemi. Kuprava ku jemi dhe qëfar do ndodhi. Okay. Për fakti kja të anëzorin këta është akmarje.